Një ngjarje rënd, burri hedh gruan Shtatzan nga shkëmbi gjykata i jep vendimin. Një burr është dënuar për të paktën 20 vite pasi akuzohet për vrasjen e bashkëshortes së tij Shtatzan. Sipas mediave vendase mësohet se ngjarja rënd ka ndodhur në shtator në vitin 2021 kur Ka Shiv Anuat, 29 vjeç, vrau gruan e tij Shtatzan duke e shtyrë nga një shkëmb shkëmbor në arthursat, një vulkan i zhdukur në parkun në fund të Royal Mile të famshmen të Ediburgut. Si pas medjave venda, se mësojt se një gjarja rënd ka ndodhur në shtator të vitit 2021, ku ka shif awat 29 vjeq vrau gruan e ti shtatë zanë. Para oficerve të policisë, 29 vjeqari u përpojsh të vetë duke thënë se a i kishtë rëshkitur dhe ishte përplasur me gruan e ti, e cila më pas edhe u rëzua nga shkëmbi, mirë po kjo deklarat e ti u othë posht nga nëna e të re se cila hodhi piston se vrasja vajzës e saj ishte pikërisht nga bashkëshorti. Juria në gjukatën e lartë në Edimburg e hodhi posht të mbrojtje dhe shpaljet fajtor për vrasjen e bashkëshortes dhe shkaktimin e vdekjes së fëmijet të sapolindur. A i tha se Ata ishin të vendosur të vizitonin parkun, një vulkan i zhdukur, në fund të Royal Millet të famshëm në Edimburgut pasi kishin ngrënë në zinxhirin ushqimor.